qenë dhe janë të domosdoshme. Duke u thirrur edhe në vendimin e shtunës së kaluar që është miratuar në qeveri, nga 13 shtatori do të fillojmë me disa restriksione në administratën publike. Të gjithë punëtorët që paraqiten në punë duhet të kenë një nga dëshmitë si certifikata e vaksinimit, testi real-time PCR negativ në 72 orët e fundit, apo testin serologjik jo më të vjetër se 30 ditë që tregon se personi ka kaluar COVID-in apo ka titër të mjaftueshme të antitrupave për të mos u sëmur. Kjo me kohë, natyrisht, do të shtrihet edhe në institucione tjera. Prandaj, sot, edhe gjatë takimit, kam kërkuar nga gjithë përfaqësuesit institucional që të lajmërojnë të gjithë punëtorët e administratës në lidhje me këtë, në mënyrë që të kemi mundësinë e vaksinimit për ata që dëshirojnë të vaksinohen, duke u alecuar këto procedura. Policia e Kosovës tashmë na ka dërguar edhe numrin edhe emrat e policëve të pavaksinuar, derisa ekipet e vaksinimit kanë hapur një dritare të re dhe kanë krijuar lehtësira për të vaksinuar sa më shpejt të gjithë ata që dëshirojnë të marrin vaksinën nga këto institucione. Të dashur qytetarë, ju lutem që të kemi ndjeshmëri.